muaj pa telefon apo një muaj pa dashuri? Një muaj pa telefon. Pa telefon? Po e telefon një realizon dashurin. Janë të lidhura. Qo në pjetë? Pa telefon. Me e grua në shpis, pa telefon një dashuri. Pa dashuri. Pa dashuri, po. Pa dashuri. Pa telefon, jo. Duhet tjeta pa telefon. Një muaj pa dashuri. Pa dashuri? Po. Më them pa telefon. Që është mendimi ju? Keni mendime të kundërta. Si e zgjidhni? Si? Do e zgjidhni. Ishte e papritur, me thon drejtën. Ishte shapatje. Nuk është shapatje. Është reale. Keni pa dashuri të flas fare ti. Në lej telefonin e huaj. Një muaj pa telefon. Telefon. Po mund drejtë pa telefon, nuk e kam problem. Po mirë të shikësha një punë dhe e përdora. Të duke. E bukën. Një muaj pa telefon e pa dashuri? As njërë më shreshtë dy java, vetëm shëndet. Po, më mirë me telefon me. Më mirë me telefon. E zi gjoba. Një muaj me dashuri. Me dashuri. Me dashuri, me dashuri. Të përdoj njësojë në përmërëtimin pleqë. Edhe pa telefon edhe pa seks nuk shtinjet dot. Po të zgjidh. Një muaj pa telefon dhe një muaj pa seks. Të dyja. Të dyja. Pa telefon dhe pa seks. Ja do sill nga vërtet. Do të vërtet. Pa telefon. Një muaj pa telefon, një muaj pa seks, mendimi im është 10 vjet pa telefon dhe një ditë pa seks. Edhe 10 muaj pa telefon. 10 muaj? Po, jo një muaj.